kjo më ka ndodhur në vogëlim, fal se u preka dhe kam pak të vështirë, por që ajo shenja të këmba ime që unë nuk e zbuloj, mbart shumë kujtime dhe është një shenjë që tregon që unë për kamerën, lutem. Që unë do jem shumë e fortë në jetë. Ti je vetë mashkull, ke motër? Fatkesisht jo. Dhe po ta kishe, do me thënë do e kuptoje se sa e rëndësishme është figura mashkullore në jetën e një femre. Erjola, pavarësisht që njerëzit zhduken fizikisht, unë kam vetë njerëz shumë të rëndësishëm që janë zhdukur edhe në moshë të re, unë mendoj që lidha shpirtërore vazhdon sa e lidhur je shpirtërisht me shpirtin e atij që ka 12 vite që nuk jeton më. Në çdo event, në çdo dalje time në model në ëndër,